Senati Amerikan votoj për t'i hapur rrugë gjyqit mbi akuzat ndaj ish presidenti Donald Trump për në citje rebelimi lidhur me sulmin ndaj Capitol Hill me 6 janar duke hedhur posht një pretendim se procedimi ishte antikushtetues. Donald Trump bët ishë presidenti i parë Amerikan që gjukohet në Senat. Avokatët e ish presidentit argumentuan se me qënë se Trump nuk është më në detyr, Senati nuk ka autoritetin të zhvilloj një gjyjnë bi akuzën që a inziti një rebelim dërsa ishte në detyr. Nëse dënohet Donald Trump, do t'i ndalohet kandidimi sërisht për president apo të mbaj poste zyrtare.